Një punojë e sinonimi i policisë shqiptare ka repërtuar për një problem serios që ka filluar në janar të vitit 2023, lidur me pagesat Frontex për shërbimet e policisë, se si pas denoncimit që nga fillimi i vitit, policët nuk kanë marrë 20% të djetës së tyre, me gjithse Frontex ka dërguar shumën për katëse. Dë nënësu e si shprejtë se Ministrija e Financave, po në bankë të të ardhura pas një bazë ligjore dhe nuk ofronas një sëqarim për situatën. A i thusë si ka pasur një lëmsh me Sauditit dhe Ministrisë, Por Frontex ka konfirmuar se si pagesat janë të regullta dhe duhet të jepen punojnësve. Për mëtej për punojnësit kanë marrë edhe një letër nga Ministria e Financave, që i klasifikon si debitor ndaj Frontex tukër për pas një bazë ligjore si janë paguar më shumë se shduhet, punojnësit apelon për ndim për të bërë këtë situatë publike, duke theksuar se po etiketohet pa dritsisht. Këtë nënsim, grejshetësime serioze mbi transparentën dhe menazime në financave publike në Shqipëri, Duke kërkuar veprime të menjëhershme nga autoritetet të sqaruar këtë çështje.